Sinan Hoxha shan serbët në mes të koncertit. Këngëtari i njohur Sinan Hoxha ka mbajtur së fundmi një koncert në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në koncertin që mblodhi qindra shqiptar, tërhoqi vëmendje një moment ku këngëtari dëgjohet duke sharr në mes të koncertit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo video është bërë virale në rrjet. Në video shihet këngëtari që po këndon këngën O Lulia Jon me Limona, ndërsa në një moment dëgjohet të thotë: "Më falni, jalla krejt serbët është." Megjithatë, para se të shante të gjithë serbët, këngëtari kërkoi ndjesë të gjithë të pranishëve, të cilët i mbështesin fjalët e tij duke treguar gishtin e mezit.